Unë e tash në një pozicion tjetër. Apo më shajirë? Në tokë. Po, këmu është në urin. Qërë maj vladin? Qërë maj? Viva jame. E kena ullje në urin në tokë se i kemi musafirët në studiot që edhe ju të regun pak më arë që kanë më arë. Djenë fitus të e Red Bullit, loja që është Gravity Challenge 2014, që statujen këtu e në urin që tu e majt. Ulli! Dhe musafirët në studio janë urani edhe premtimi, edhe fatosi është të u pregadit për diçka që ka me bo, e shreni ma bon. Mirë se ardhët në WhatsApp. Falemderit. Urime për fitoren. Falemderit, falemderit. I keni bo krenar një fakultet. Kemi qenë për fatësus. Jënë të fakultetit teknik. Po, fakultetit inxinjerit mekanike. Mekanike. Që të azaj në uri për mësojshet. Mundohme. Ka sa urën ditë jëmë sërë? Fytja e parë që jam bështë të cilë e mërë mërë. A e këshyrën profesorat, të ndithë. Nëse, e këshyrën të ndithë, në super. Në sa të shkëllqyshëm. Ky loja që ka qenë dje që bojë gjdo vetë të na, ka qenë me vo. Apo nga të regonim fillem qysh e kini vendosë me shku mas pare, qysh u karan men edhe... Po, faktikisht për herë të parë është që po organizohet kjo eveniment të na këtu në Kosovë, e organizohen Red Bulli. O, vitin e kallum ka qenë matë tjetërën, po? Po, njëhet quhet Red Bull Gravity Challenge. Edhe esenca e lojes është me ndërtu një pajisje, një meter me një meter, do me thonë një meter kub, edhe me gjujt atë pajisje me nivu mrena prej 15 metrave lartësi, që kur të bjena jo, me dalë voja në landing zone. Mësë më thy voja, edhe do me thonë vlerësimet jënë të ndryshme, nëse voja bjen, në tokë edhe thehet, nuk e merë asë një pikë, do me thonë. Tani, nëse voja vjen, po nuk del jashtë pajisjes, i merë 3 pikë. Nëse voja del prej pajisjes, i merë 5 pikë, edhe nëse del në landing zone, i merë 6 pikë, po. Do me thonë, nëse del prej pajisjes, edhe nuk thehet, i merë 5 pikë. 5 pikë, e nëse del, edhe del bashkë në landing zone, ku është vene i kufizun ku ka me da, i merë 6 pikë, e na i kena morë 6 pikë. Ju i keni, qysh i bot 6 pikë? Mas pari qysh kena vendosë, i nga konë fakultet, edhe urhanim ka të regu, për këtë ma vetë ma ka bërë qëto për organizot, edhe, a po marrin pjesë, hajde po marrin pjesë. E ta një ledhëminate, jam profesojnë aja jesë, edhe, masi, që profesion qëta e kena, ku këtën? Sa ju ka marrë kohë me bu këta? Paj. Se për dohët që është në të qka shumë? Për afërsisht një avë, nash ta kena punu në të. Idejat ndryshme, jo një avë në qëta të vetëme, këta kena bu dikën të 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 Që kjo boni? Po, që kjo boni. Të shpia, keni bu nëjë test diska? Po, po. I kemi bu... Pikati 3. Pikati 3. Edhe test. Po. Fillim ishtë 3-tit. Sa vojnë gjeni Sybre? Po, të shpish, shpash në. Ta shma se metëm të voja, a ma e vjetër voja a pulla? Sa zjatë emisioni, se në diskutu? Kjo të temën vete. Për ndryshe, në kompeticion, vlerësot edhe kreativiteti, ka qenë juri, ka qenë një profesor i fakultetit juridik, ka qenë ljumi bi i kejosave, ku më shë ljumi. Po, shepëtojni ka kejosat, apëse, jënë kone dhe në Gravity Challenge. Po, vazhdanit. Edhe ka qenë Blinera Sinani, një mike kompanisë Red Bull. Edhe për ndyshe kejt kanë votu me maksimumin e pikve për neve. Ju ka përqy ideja dhe aty në shqisërzete. A ka pas shumë të interesumë në Gravity Challenge? Jo, kjo është styropor. Qere dhe sa kanë bo, është flamuri kombëtar. Me qenë se jemi ofër në studijet në tore. Ideja shumë e një. Vesh me qenë flamuri e këshit fitu. Bravo ju koftë. E me bona i farë droni diska, a juron mena jesë? Paj, ato nukon të regula të ju konë. Edhe njona për regula u konë që nuk ka nga pas drejt me përdor pajisje elektrike. Të me thonë u duft handmade me bo vetë i këta dhe me të pështu voja. Ose lënë djegë se që mune të një. Në jënë kënë dalju ma të. E fakulteti. A Fatosa e bugati? Na erdhen votë. Ka ardhë Fatosi nga demonstru. Mirë se na erdhe Fatosi që më zunë e ullën. Ja këmë s'il do vo, do uj, me krepës. Që nga prunë i durata për emision? Fatosi deshti me demonstru edhe pse si dija mund këtë 12 metra, po... Ska lidhe, kjo është dikona afer 4 metra e gjysë prapërsisht, po
Së paku me pa edhe shikus tonë se qysh kanë qenë ajo. Qysh kanë fitu këta. Po, ajo kanë qenë 30... E qysh keni në gjitë 30 metra në altë? U po në aty një farë. Si që shqipojnë aso një. Po, kështo si në altë, po e kom pa. Ashtë si kamion që... Po, si kamion që është që e kenon. Êshtë ajo mjetit cili në përdorin zakonisht zjarë fiksat. Në për nga i telo, si në për pëm. I finin për adhe në filma. Tu i në gjitë reklama, kështë. Po, i A më nëshë më natë ku hajta është qush e kene bo, qush? Peshkiri ka ka shumë i madhë veç, s'ka gajle, veja u pështjelën peshkirë, mas pari, ta pështjelën tash, edhe u fut këtë në shishe. Edhe kje ka pas, kje ka qëllimin, edhe pse kje shumë e madhë, zbesej që del veja për i kësajna, pëse na e këna pas aty pak madhë vogël, veç qëllimi kësaj është me mbrojt, kur del voja, me mbrojt, mës mund, mës melon, për goditjes po. Dhe këta këna fut këto, vish. Këga shumë e madhe, po s'ka... Të provojna me shti. E provojnë vish me ujë, da më shme të fejtë, se na... Dhanë e në pora këna fitu. Po, ta shma se këni me dyve me parë s'ka lidhje. Njëse, ajo peshkirë na këna pas pak ma të bugë. Ta shti, veja u fut këto. Edhe i këna fut ujë me kryp. Ujë me kryp, pse me kryp, ju me të shka tjetë. Se, na ta shti, kënë se inxhiniera ta shëm. E këna morë para, e këna mësu në fakt, me një landë që ujë, dhe me thonë, ndryshën dëndësia dhe pesha specifike e landëzëve ndryshme. Ujë me kryp e ka peshën specifike e dëndësin të mjaftushme, sa që mës me landë vonë, me pas kontakt me këta. Edhe mës me landë vonë, mës kujë këtu mërana. Një farë mënyrë dhe kjo është tim brojtë se vosë, apo gufën që? Tim brojtë se vosë, shumë mirë. Ta ne e këna pështjel nga me një farë. S'ka i lidhje, s'është problem. Vesh këtu, ka rranë kam në onë thuj voja, vesh. S'është problem, venë e pare kemi vitu. Po, vesh. Edhe tani për me mbrojt këta, e kena përdorë që të farë kjo është dorë. Dorëzë e infirmierave. Dhe e kena përdorë këtu si kapak. Si kapak. Atë këshëran mërë mërë e nërë me bojë mërë. E ta është i qita, e kena shumë pej 15 metrave. Pej 15 metrave. Po edhe në kapështu voja. A të provojnë ata qëto edhe pësistu skajit. Hajde, a të provojnë fatës. E këshu provu edhe kështu. Hajde që kena me ljaj me fshion e të sërë. Në ditë. Vesh moj edhe. Okej. Na kemi besim të ju, si kene fitu. Vesh pa peshkiri, na më sërën pa të punës. A të e kena pas një peshkir. Aty në ashtë ta përgjys ma i vogët që kjo, po. Edhe o konë në pështjel, të qaj pëshkiri e ka pështu vojnë që kur të bjen voja në tokë, voja nuk thejhër. Se shkën që jenë pështjel për i pëshkiri, ta një del për i pëshkiri. E kam një ide, a improvizojmë, e kam një rogë këtu, edhe përvoj me rogë. Njofne, improvizojmë, që ako lidhe, bërë? Jo, bërë, hajtë provojnë që shtu ajnë. A më shani që Ljane Nure punë madhe, e fshin për e shusanin. Apo nga të regon, se përshuam nga dhe këto statujen që e keni, një vo me kra. Vendi i parë, shkon në dynet Mavrok, s'kejem. Weekend. Weekend. Ma shkjojnë në barëm jo. Po, mësohën. Mësohën nga në Mavrok, vitë së problem. Në mësohën në shku. Vendi dytë, një vetë e ka fitnessin të pagume. Në në tjetër. Fitnessin 5 star. Edhe i treti, që ka posë vendi i treti? Vendi i treti. Me paraglajnë më shumë, që ta më atë mirë në ka fondë. Vërën e tretë fotë ka me fitu. Pretë veç të ndimë i fatosin, ne. Hej, pa di improvizuaj, merë më shatë rukën, rranë. Merë më, pëse me lonë më thyrë, e kina rukën, e pëse lonë më thyrë. A bënë me ikë, na. Ikë, mirë, më shefë, që atë të kitë ma skenës. Shefë, shu, pak, ma sigurët. Se... Që më shfar ideje. Dhe shumë shumë? A, ta është në anën tjetër fotofka. Që sa më nalë që me rajrë, ma mirë, sa më nalë. A, për që ato a më nalë, se me rajrë të kjesja. Ajde, 3, 2, 1, këshuva. Loj e nërë! Shko loj! Ajde, ta këshyrë ma ufy, veja. Ure, kom një ndjenë se su thy që ajo. Te këshyrëm. Ka mujtë mu. Këta së mu. Ta shohim ish, këtë mister. Nuk u thy veja. Bravo! Nuk u thy veja. Ja. A? Qështu? Ta është unë e du një punë në atë mire në restaurant. Po, kjesë të shumë. Pa lidhje. Kërgjës është të. Së të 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 4 metrave nuk është ty veja, pra. Ajo 15 atje këtu 4, a 5 që kanë thy. Ti e ma bravo, i shohë një fakultet teknik.
me profesora, me krejt, janë krenar me juve. Ishala. Qka keni ndërmend me bu tash më bas fitores, përveç me shku në Makrov një dy ditë më knaqe dhe... Po mendojmë do oferta të nasës si. Me shku në shku do projekte. Unë e menoj personalisht me përfundu këtë nivellin bachelor studimeve, e tani po qa fat, edhe të më mundësof me shku në Gjermani me vazhdu master, që drejtën që jam, tani kësmet më sanej. A ju ka hi ma shumë qef që tash fakultetit? Po, ola, se ma më fënë e praktikum. E praktikum, pa më qështë profesionin. Se duka në vezdita që keni bu këta gradet e qadën, në nesër, sigurisht keni ligerata. A prit një nëjë komend për profesor? Ju s'kan ligerata, tërë profesore t'ja bu në kine. Kolokfion këra në nesër me të. Po, me një ardhët që. Për profesorave për. Qa që ke qa? Jas, nashta nga komentojnë, nashta ju duke pak interesant. Donjor, kjo punë madhe është me fiture të bullë në kësi mënyre, po më pëlqen droni që keni bu. Edhe ideja aftja vurit. Se ta këshim bu në nuri një shpje këshim thy, jo një bu. Okej, Djema, falimderit shumë. Falimderit të pjubë. Ishvala keni suksese në fakultet. Falimderit që jubë. Ingjeneri, mekanike, zosje bu, fëtarë që kam sojnë atje. Do është edhe me falimderua një shok tonin. Që edhaj nga ka një mu, por nuk ka mujtë marrë pjesë në emision, se u ku në fakultet ka pas ligerata dhe s'ka mujtë marrë. Kuptohet, nuk jesha ti. Kuptohet, s'ka mujtë. Do është me falinderu edhe babën tem, që edhaj nga ka ndihmu në zbukërim dronit. Këgja ka kushtu ku edhe mund edhe u munu e falinderaj për zemë sështë. Falinderit dhe të gjithë dhe që kanë kontribu në këtë dronin. Dronin, pajisjen. Ju uroj shumë fatë, falimderit shumë që keni qenë. Sukses dhe ardhëm në studime, se mos me shkullove në halë. Shtu alen në lalë neve, po vlo. Shtu ma bukë përre në studime. Ose që janë i profesorave në fakultet atje, si që pysin e sem vëqen që një shtu atë. Sem nuk e morën. Nuk e morën. Nuk e morën. Kanë bua ta zbulime ma të moja, ma. Ska një, ju si studentë që edhe ju në hapin aty në jene, ju si një lërë. Sukses e Djema, falimderit shumë që erë dhe sërë në WhatsApp. Falimderit shumë që kemi qenë. Edhe nërë? E, i në që kemi pas. Të ja, për shumë me ljo atje, unë e vazhde emisione. A, e që? Po me ljoj. Tani jo drejta të barabar. Po shfarë drejta. Take back the night. Take back the night, bu. Barë, sëtë kemi me full për take back the night. Take back the night, të pata me buë në storje, po se buëna e bëjë në fund javës. Edhe ja u spjegoj juve djemëve se djemë të spedin që ka është take back the night.